Tërmeti 26 nëntorit shkatroi shumë banesa në Durrës, duke lënë jashtë shumë familje. Shpresa Guçe, banore e lagjes numër 13, është njëra prej tyre. Dimri në shkuar e ka kaluar me fëmijët në çadër. Pas sensibilizimit në media, Kisha Katolike i dërgoi një kontener për t'u strehuar. Por shirat e rrëmbyeshëm që ranë së fundmi kanë deportuar në hapësirën ku jeton, duke ndjerë jashtëpërdorimit gjithçka. Banesa provizore është përmbytur, ndërsa janë lagur edhe dyshekët dhe rrobat. Qa po bia është tek e korendin ta yshiu me govata me legena po rriven gazaniere. Me i fëmi të vogë nuk di ku qkoj. Me dyshek, govata e shposhi po me ruin kontrolojë atë govatën ati poshi po mbushet vetë nga zaniere me ujë. Nuk di ku ti i të flej. Krye familjarja jeton në ndihmë sociale dhe mbledh skrap në pikat e grumbullimit të mbetjeve urbane. Ndaj, duke qenë se jeton në kushte të vështira, kërkon ndihmë nga qeveria. Të lutem shtetit të shikoj të gjendjet time të më ndihmoj sa mbase nuk shtyhet më Dimri këtu me këtë fëmijë të vogël. Jam mbytur në ujë me govata me legena këtu në shtëpi. Sezoni i shirave ka filluar dhe familja e shpresës ndodhet në një situatë të vështirë. Pasi të jetosh në këto kushte, është e pamundur, veçanërisht kur Dimri është në Prag.